Përshëndetje, miq të Odës, kudo që jeni. Mirë se po takohemi edhe sot në Odën e Mërgimit, gjerësisht në studion e televizionit Syri Blu, si çdo të enjte në këtë kohë. Është fundi i muajit qeshor dhe fillimi i muajit korrik, koha kur bashkëdhetarët tanë, mërgimtarët tanë, me të madhe marrin rrugën për në vend lindje për të kaluar pushimet verore. Rrugë të cilën e kemi përshkruar në njërin nga emisione tona të mëparshme, problemet, rreziqet dhe gjitha ato që mund t'i ketë një rrugë e gjatë. Natyrisht, të gjithë bashkëdhetarëve u dëshirojmë rrugë të mbarë, u dëshirojmë pushime të këndshme pranë xhirit familjar apo kudo që ato i kalojnë. E ne vazhdojmë ashtu si edhe javët e kaluara, të ju prezentojmë një temë apo një rrugëtim nga rruga e përgjithshme të cilën e bën mërgimtari jonë që nga vendindja e djerë në Zvicër. Në emisionet e kaluara, ju kemë folur simbolikisht për marjen e vendimit për të ardhë në mërgim, ju kemë folur për përshëndetjen me familjen dhe farefisin, ju kemë folur, si shtam, edhe për vështërsit dhe problemet e rrugës, si dhe për ate të vështërsit që i ka mërgimtari jonë këtu në Zvicër rreth gjetjes së punës, punësimit. Me ardhjen në Zvicër, do të thotë me fillimin e punës, logikisht do të duhej që të përfundojnë të gjitha problemet që ka mërgimtari jonë. Por, fatkesisht nuk ndodha ashtu, sepse me të gjetur në një vend të huaj, me gjuhë të huaj, me traditë dhe kulturë të huaj, si dhe me sistem, po edhe të punës të ndryshëm nga ai yni që kishim ne atje, nuk përfundojnë të gjitha vështërsit e mërgimtarit. Dhe këto të dytat në besoni se shpesh ka ndodhë që mërgimtari janë duke mos mund të adaptohet kësa jetë të vështirë këtu në mërgim, ajo është detyruar që ta lë dhe të kthehet në vend lindje. Sepse duhej mësuar gjuha, duhej organizuar jeta dhe koha e lirë, duhej kryer obligimet e shumta, si të ushqimit, pastrimit, pastaj detyrimet fetare, duhej parashtruar, përjashtuar vendin ku jetonin, e kështu me radhë. Duhej pasur kujdes edhe me kë po del dhe ku po shkon, pra, sonte kemi zgjedhë një temë e cila për garancia është një prej më të rëndësishmeve për bashkëdhetarët tanë. Edhe pse ndoshta nuk është e radhës, sepse në fillim e kemi planifiku që kjo të jetë dikur më vonë. Mirë po, ditë më parë, pikrisht të dielën e kaluar, mërgjimtarët tanë të besimit islam kishin festën e Fitr Bajramit, ndër festat më të rëndësishme të besimit islam. Për këtë pra, vendosëm që edhe misionin tonë, t'i akushtojmë festë dhe besimit këtu në mërgjim. E dim se nuk është letë, nuk është thjeshtë të flitet për fenë, as këtu e as në vend lindje e as në përgjithësi, e sidomos kur nuk ke një ori të nevojshme apo të domosdoshme, sepse është temë shumë e ndërlikuar, e ndjeshme, shumë e prekshme dhe delikate. Por ne, qysh në fillim të emisionit tonë, ju kemi treguar, shikues nderuar, se ne nuk do të merremi me kërkime shkencore, nuk do të merremi me teori, por thjesht, përmes mysafirëve tanë do të shtjellojmë tema që kanë të bëjnë me mërgimtarin dhe mërgimin dhe jetën e ti. Kompleksiteti i temës, ndjeshmëria, është edhe ma e madhe, kur kemi parasysh se kemi të bëjnë me mërgimtarët shqiptar, të cilët i takojnë tre besimeve ati islam, katolik dhe ortodoks. Tri besime që ka shqiptari nuk duhet kuptuar apo shikuar si handicap, apo si penges, por si përparësi dhe si pasuri, sepse kjo është një pasuri,
një popull kaq i vogël dhe me kaq shumë besime dhe aq tolerant sa i përket aspektit fetar, nuk ka askund në Evropë e ndoshta edhe në botë. Fakti që historia jonë nuk njef një konflikt ndërfetar mes popullit shqiptar, në bën që të jemi krenar me të. Si e praktikojnë, si i kryjnë obligimet fetare, me çfarë vështërsi probleme janë të balafaquar, dikur dhe balafaquen edhe sot e kësaj dite mërgjimtarët shqiptar këtu në Zvicër, të cilit do besim, a jemi besimtar të mirë, si duhet të jemi, çfarë duhet të bëjmë, ku jemi në raport me vendlindjen dhe pjestarët e tjerë të popujve këtu, sonte do të bisedojmë me mysafirët tanë që i kemi në studio. Kam nderin dhe knaqësin që sonte në odrën e mërgimit të kemë dy përfaqësues të besimit islam në mesin e mërgimtarve tanë këtu në Zvicër. Në anën e time të gjatë, Hoxh Nehat Ismailin, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Si dhe magister Ragmi Destanin, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Kishin ftuar edhe përfaqësues të besimit katolik, këtu në misionin katolik në Zvicër, por me keq ardhje na informuan se për shkak se ishin të zënë dhe se nuk kishin kohë të vinin në studion tonë, me datën të cilën e kishim caktuar ne, ata nuk mund të vinë. Natyrisht se ne i mirë kuptojmë dhe besojmë se bashkëpunimi ynë me këtë mision do të vazhdoj edhe herave tjera, do të kemi edhe mundësi të koordinimit më të mirë. Zoti Ragmi Destani, magjistër i teologjisë nga Luçani, komuna Bujanovcit, krye imam i këshillit të bashkisë islame në Bujanovc, në mërgim vetëm përkohësisht, sidomos në muajin e Ramazanit, i martuar 4 fëmijë, aq nxorra nga biografia juaj. Magjistër gjithashtu Nehat Ismaili, magjistër i teologjisë, imam i përhershëm në xhamin e Bardhë në Arburg, përndryshe nga Kumanova, Maqedonia, i martuar dhe baba e 3 fëmijëve. Mirë se erdhët edhe njëherë. Mirë se kemi gjetë. Më lejonin që para se të fillojmë bisedën, e kemë traditë që të ndëgjojmë një këngë, të pushojmë pak dhe pastaj të vazhdojmë. Ne për sot kemi zgjedhur këngën e Ejup Rexhës dhe Vjollca Buçaj, Malli për motrën. Të ndëgjojmë pra. Thank you.
dëgjuam kështu këngën të cilën e kënduan e Jupreza dhe Jolca Buçe, kthehemi edhe një herë mysafirëve tan, i përshëndesim edhe një herë dhe i falenderojmë shumë që janë sonte me ne këtu për të biseduar për këtë temë. Më lejoni që qysh në fillim, në emër të shikuesve të televizionit Syri Blu, në emër të Odës së Mërgimit, ekipit realizues dhe gjithashtu në emrin tim, t'i uroj gjithë besimtarët e besimit islam, urime festën e Fitr Bajramit, paqja, mirëqenja dhe mishira qofshin mbi ju. Pasi jemi vesh të urimi, po i bëj pyetjet, pasta ju përgjigjeni ashtu si që mendoni ju, a ishte urimi im në regull, i formulu mirë, apo ndoshta nuk ishte ashtu si duhe, a uron kështu njeri ju, apo nuk uron një besimtar musliman? Bismillahirrahmanirrahim, falenderimi të takojnë Zotit, përshëndetje që oshim i profetit Muhammed, fillimisht ju përshëndes dhe i falenderoj për ftesën që në keni ndëruar që kemi sot në këtë ditë bekuar të Ramazanit në këtë studio madhështor të ti kanali televiziv, ju shurojmë suksese në të ardhmen, pa dyshim që urimi juaj ishte shumë në regull, edhe ne shfrytëzojmë nga rasti që gjithë besimtarëve musliman, me që jemi në prag të Fitr Bajramit, tua bëjmë për hajt të gjithë shqiptarëve që janë në Zvicër, bashkë dhe në vendlinjë gjithë ata të cilin na përcjellin, duke lutur të mallin Zot, të gjitha këto rite, ibadete, adhurime, agjërime, namazet, të cilët janë bërë për të madhruar Zotin me shumë dinjitet, lusim ata që ti këtë pranuar dhe njëherë, të gjithë shqiptarëve dhe njëherë, pa bëjmë për hajrë edhe ne në tonë nga kjo studio, festën e Fitr Bajramit. Po, ju përshëndes, faleminderit shumë për ftesën dhe ju urojmë jetë të gjatë edhe juve, ju urojmë edhe juve bajramin. Faleminderit. Në të njëjtën kohë dhe gjithë besimtarëve të besimit islam, që në ndjekin dhe ata të tjerë, duke lutë Zotin që si çdo fest fetare që sjell spaku duhet sjell paqe, lumturi, mirësi dhe të tjera. Përshëndetjet zakonisht na ajo ishte mirë, po megjithatë ta bëjmë një elaborim të pika shkurtra se zakonisht e përshëndetjet kemi ndoshta edhe shpesh ato do polemika të vogla se si duhet përshëndetemi. Sinqerisht duhet ta kem parasysh se përshëndetjet dallojnë, kemi përshëndetjet fetare, kemi përshëndetjet kombëtare, kemi përshëndetjet tradicionale. Që mua për këtë kam edhe një pyetje. Ndoshta a dallojnë përshëndetjet? Dallojnë përshëndetje sepse secila ka një kënd vetin, po e zëm. Tash përshëndetja tradicionale në vete ngërthen disa përshëndetje. Se dallon vendi nga vendi. Po e zëm një fshat nga një fshat, një përshëndetje që e ka dallon përshëndetja tradicionale në mes moshave. Sepse të rinj nuk e kanë atë përshëndetje si e kanë pas pleqtë tanë dikur, po e zëm, po ka një dallim aty. Andaj vetëm përshëndetje tradicionale ndahen disa, të gjinia femërore mund të jetë pak më ndryshe. Të njerëz të një klasë mund të jetë pak më ndryshe. Ndërsa përshëndetjet fetare brenda feve ato janë unike. Qoftë besimi musliman, apo të hebrejt, apo të krishterët me fraksionet, katolik, ortodoks dhe protestant, ato brenda për brenda janë unike, nuk ka më tepër se sa një përshëndetje. Ndërsa, e këto tjera tash tradicionalet edhe kombëtare dihet, ato dallojnë pak vendi nga vendi. Mu më kujtohet pleqt e tanë, tash më falni nëse e formuloj fjallën në keq, thoshin me baragolla bajrami. A thuhet kështu, a kemi thonë, unë po e them ashtu si nuk e kom dëgju këtë fjallë si të kohë gjatë. A është fjallë adekvate? Mirë po në familje, si do mos nona ime apo tjertë, në thoshin me shëndet bajrami. E për atë pytja ime ishte si duhet që ta kuptojmë njëre për gjithmonë që nuk mund të aurojmë festën e bajramit me një fest qëtër ose dhe fjallë të ndryshme. Apo kuptojmë, jashtë festë, për atë ishte pytja ime. Pikërisht edhe këtu me qenë se jemi të përshëndetje dhe të urimet, natyrisht se dalon edhe këtu vendi nga vendi. Ne të shqiptarët kemi në bazë të asaj që më pak më karatë merë me to, ne kemi dikund 4-5 mas paku i kemi.
llojet përshëndetje. Përshëndetje, të urimit të bajramit, urimit të bajramit. Ta shë kemi edhe atë që e thatë fjallën barakola, me barakola, ashtu, pak e ndëgjoj, kjo ma pak të është përdorët, mi po kjo një fjallë turke, cila dyjet, ajë dominimi që ka egzistuar dikur, dikund është për hajrë bajrami, dikund është urime festa, po të ishte një përshëndetje unike, do të ishte ma mirë. Po sëtë që tjetë urime festa e bajramit, është një fest unike, komtare, që edhe në aspektin gramatikor, me ndojë së është në regull, paka shumë i kemë diskutu edhe me kolegë, qëto që si urim, në tërsi nga, të kjo duhet ta kuptojmë njëri tjetëri. Mirë po nuk do detyromi, nuk do ta kisha thonë që ta detyrojmë diken, që një vend ta merë të tjetërit, ose t'i humë traditat e vete. Po le t'jem fjallë shqipë, me shnet bajrami, unë mendoj se shumë fjallë shqipë, edhe shumë fjallë e bukur, ose për hajrë, fjallë e hajrë është e përgjithshme, se këtë e përdorin në shumë gjuhë botërore, edhe pse bazë kryesore ka nga arabishtja, por me hajrë, ose që të thësë është dobi. Po si të që t'jetë, mendoj se jënë përshëndetje cilat, edhe nëse duam të unifikojmë, ku shi kemi ndështë edhe të moshave, të shtyra, të vjetra në familje, ata nuk ka ndryshim, për arsye se e do me vazhdu me atë kaluare, ose me atë që është rritë me to, është zhvillu me to. Mendoj se përshëndetjet e bajramit, si do që tjetë urime festa e bajramit, do tjetë festë unikë, ajo përshëndetje unikë. Ma e thjeshtë edhe ma. Ma e thjeshtë edhe ma e kuptushme ma e lirë. Mirë po, kjo le tjetë që ne, nëse zdim si të thojmë njëri tjetërit nga traditët që e kanë ata, ne atër do të përdorim këtë. Mirë po njerëz, me lokacione që bajnohen në vendbanimet të ndryshme, dhe kanë përshëndetjen tradicionale, specifike tyre, atëre le të qëndronë ajo, le të vazhdojnë, sepse unë mendoj se të traditat edhe në fej, ka një bazë shumë pozitive, deri sa nuk bëjnë domë, nëse nuk e të keqe, nuk e bëjnë të mirë, dhe të mirën, nuk e bëjnë të keqe, ato paka shumë hynë edhe si ka një përkrajet legislaturës fetare, që do të thë se përkrajen, dhe krahës edhe veprimi që e bënd të mund shpërblesh nga Zoti, sepse kalon në legislaturë pastaj, se nuk e ka bot keqen të mirë, ose të mirën të keqe. Por një veprim është normal, gjenë përkraje. Në moment kër gjenë përkraje fetare, atëherë është i mirë, sepse vetëm se komtarisht është funksion, por edhe anë fetare përkraje deri sa nuk sjellë gjërat të dëmshme. Kësha pas dëshirë edhe pse jam i bindur, se të gjithë e dim, po a këshit mund të nasë qaroni si qka është festa e Fitr Bajramit? Mund të ndi njeri o si emër, si fjalë, por a mund të nga të regoni qka është dhe të sjarojmë edhe pak qka është sadaka fitri dhe kujti të akon, të jepë dhe kusht të merë. Tërë, festat në islam ka një synim të caktuar, dhe islami një dy festa, të cilët vim pas dy aktiviteteve të bujshme, shumë malështore, të cilët kërë i këpot kanë bëjnë me aktivitete shpirtrore më tepër, po ashtu edhe aktivitete humane dhe fizike. Festa e Fitr Bajramit vjen si kurorëzimi një aktiviteti të madh të ngjeshur një mujor për plot adhurime ndaj Zotit të madhështuar, agjërim, namaz, lutje, lutje vullnetare dhe në fund në tot në prag të festës së Fitr Bajramit është e ligjësuar në Islam, në thotë shpërndarja e asaj që quhet sadakatul fitr apo lëmosh, e cila në thotë për agjëruesin është pastrim nga agjërimi, që ai brenda një muaj të tërë cilin e ka pas agjërimin si obligim, dhe ka agjëruar, obligohet të quaj detyrimisht, me një ushqim, ose kundërvlerë e saj, është një ushqim ditor, mesatar, që tani në kundërvlerë të saj, dukun është me standartet të në Zvicrë, është 15 franka. Synimi i dhanjës sadakatul fitrit, si pas porosive profetike, është pastrim për agjëruesi që në tëtë, nëse agjëruesi ka fy pa qëllim, ka shoh pa qëllim, është bërë nervoz, ka lëshu në thonë në një fjalë lapsuze kështu me radhë, përmes dhënjes së sadakatul fitrit që shkon ekskluzivisht për kategorinë më të varfër të shoqërisë, në thotë të varfërit, skamnorat të objektit, në një farë mënyrë në thotë është një pastrim e agjërimit. Dhe kjo festa e Fitr Bajramit vjen si kurorëzim i gjithë aktiviteti, andaj edhe fitën në thotë dita e ushqimit, për që profeti Muhammed a.s. ka thonë, agjëroni, thot, kur të shifni që shfaqet në horizont hanë a re,
dhe në thot bëni fest apo bajram, këtë rast, të thot prishna gjërimin, ku të ashtirin që sërish, të thot ka fillu muaj i ri me hanën e re. Në këtë rast, në thot, zakonisht, disa raste ka momente kur është 29 dita e gjërimit, një herë është 30 dit, ta në thot i mjetët, teknologjia ka bërë vetën që para prakisht e dhjetë sakt edhe levizit e hanës në thot në glop të shqipën ku e në pozicionit. Kjo është një temë që është interesant, në shëllat diskutohet edhe është diskutohet më heret, si të qoftë, festa e Fitr Bajramit shënon kulminacionin e asaj që quhet adhurim, dhe është ditë gëzimi, ditë në cilën besimtarët gëzohen, po ditë në ashtu dhe dita e njife si dita e shpërblimit, nga që Zoti i Madhrishëm shpërblen të gjitha gjërusit me shpërblimit më mëdhështore, lëshohet mëshira e Zotit dhe është më prezent. Po ashtu në Islam, si fej, kur flasim, është edhe një fest, e cila vjen poshtu pas një aktiviteti, në thot, shumë interesant që është që quhet haq, apo në thot, synimi i vizitës së vendeve të shenjta, në kohë të caktuar, në vendet të caktuara, dhe me një synim apo me një jetë të caktuar, në ditë të caktuara, haxhiu duhet të ndodhet në disa vende, dhe të kryej disa rituale, fillimisht në thot, në vendet të cilat njihen si vendet e shenjta, që quhen pikë kufira, që në haxhiu nuk guxon, në thot, të kalojë ato vende, pa i vesh, në thot, një, për shembull, një hram që quhet, ka që haxhi, në thot, haxhiu, dhe haxhi kryet në Mekë, në Medinë, në thot, nuk është haxhi, në Medinë është vizitë, në thot, në cilën haxhiu, në thot, qetësohet, relaksohet, ka monumente shumë historike, ka monumente, në thot, me karakter gjeografik, ka shumë komplekse, ka shumë xhami që datojnë që nga koha e profetit ton Muhammed alayhis salam, po ashtu janë disa lokacione shumë interesante dhe atraktive për vetë vizitues që janë në haxh, sikur se shkodra e Uhudit, që ka një, do me thonjë, shumë transishme nga që është zhvilluar një betejë dhe ka marrë emrin në bazë të asaj kodrës, që është 5 kilometra në anë dhe kundër të kiblës së xhamisë Muhammed Ali Sallallahu Alaihi Wasallam, pastaj është Hendeku, është një vend historik shumë, do me thonës, me cilën janë ballafaquar ushtria muslimane, do thotë e udhëheqën nga profeti Muhammed Ali Sallallahu Alaihi Wasallam me një 10,000 forca ushtarake që për arabët atëherë ka qenë një befasi e madhe të hapet një Hendek. Dhe kjo si ide, do thotë, shumë është interesant. Kjo si ide ka lind nga një i konvertuar në islam me origjin persian i cili ka propozuar profetit Muhammed Ali sallallahu alaihi wasallam, nëse arabët thotë befasohen nga ushtritë të mëdha dhe nuk dinë çfarë bojnë, thotë tek persianët është një strategji do të hapin Hendek. Nga kjo do të kuptohet ai universalizmi i islamit, që islami ka dhënë hapësirë të gjitha racave, të gjitha kulturave që të integrohen dhe të japin kontributin e tyre, që pa dyshim që e ka marrë në të si ide. Do të Medinja në vetë vetiu ngërtojnë shumë elemente, do të aspektit historik, në aspektin geografik, si lokacionit, si gjami, që haqiu i viziton. Ndërka që në Mekë në të haqiu atër kër fillon të e kry haqen, ka disa vende, i sojnë mikat, pikë referenciaj nuk guzon të shkel, për pos që të vesh i hramin, janë dy palë pelerinët të bardha që me abdes, me njët, e shkullan trupin, do të parfymose dhe pas ta i vesh dhe ban jetën bërhajt, dhe në thot futët në Mekë, duhet të ndodhët në vendet të caktuar, në kohët të caktuar, me njët caktuar për të kryoqen. Dhe pas këty kreti aktiviteti, unë mendoj që kjo aktivitet fillon, në thot, aktiviteti shpirtrori përgatitje se agjut fillon në Ramazan. Dhe zakonisht do të mundohemi përmes disa seminareve, atë mobilizimin e masëve të tjera se duhet të shkohen haç dhe të vetëdijson agjilit. Do të haxhiu përgatitet gjatë tërë vitit, gjatë tërë jetës, po sidomos rrugtimi i tij fillon në Ramazan. Aspekti shpirtëror, aspekti i mbushjes së batarive të quaj me energji pozitive dhe pastaj bëhet gati se nuk ka shumë kohë, do të bëhet gati për ato tim. Dhe në realizimin e këtij kësaj në përmbyllje të këtij aktiviteti që quhet haç, dalin në Arafat, gjuhët e Guraleseve, shkuarën në Mina, në Muzdalifë kështu me radhë, është një festë e cila ndodh shënohet dhe njihet në Islam dhe ndër shqiptarët tek besimit Islam si festa e Kurban Bajramit apo festa në cilën thotë therrën kurbanën në shenjë falënderimit ndaj Zotit për madhrinë e tij. Do ta ndihmoj pak të festat. Sigurisht. Se shpesh na thuhet për shembull se në Islam vetëm dy dita janë. Ajo që janë zyrtare në ditët dhe ndodhit bashkë me këto festat, zakonisht sipas listës së surës islame ndajmë tri kategori. Janë festat, janë ditët dhe netët me vlerë, dhe janë ngjarjet përkujtimore. Festat, dy bajramet, janë festa zyrtare, që përkrapo i ligjëson Kurani, do thonë nga ana hinore. Këtu s'kemi diskutim se kemi edhe mënyrën se si duhet të festohet, që fillon me namazin, me prerjet kurbanit, me mbarimin e vitrave një ditë para Ramazanit dhe të tjera, pastaj kemi edhe mënyrën porosit profetike për
solidaritetin shpirtëror mes familjarëve dhe të tjerëve, që kjo është një nevojë që të jetë. Po kemi edhe ditë dhe natë me vlerë, po e zëm para pak në atë që kishim natën e Kadrit. Ne nuk do ta konsiderojmë fest, po është një natë me vlerë që ka mundësi manifestohet, ka mundësi të përkujtohet dhe tregohen ndoshta edhe forma se çfarë duhet bëhet. Është dita e Arafatit pak para kohës haxhit, po e zëm. Pastaj kemi dita tjera. Kemi edhe ngjarje përkujtimore. Ngjarjet përkujtimore, ato nuk kanë bëjnë me shpërblim ose mos shpërblim. Por ka ndodhur një ngjarje e cila ja vlen që ne si besimtarë musliman ose gjenerata tona të kenë njohuri rreth saj dhe të marrim mësime. Po e zëm lufta e Hendekut që e përmendi, mund të jetë një ngjarje, një ditë që ja vlen të organizohet diçka që nga ajo të merren mësime. Andaj në fenë islame dy festa e kemë, po si vetëm dy dita që festohen ose përkujtohen, tu e kemi zyrtare, të tjerët i kemi ditë dhe net të mëdha, të cilat kanë vlerë të rëndësishme, edhe preferohet se çka duhet bën nga adhurimet, nga bamirësit, nga solidaritetet dhe të tjera, dhe kemi ngjarjet përkujtimore. Ngjarjet përkujtimore, ta përmendi po azon vitiri islamik, është ngjarje përkujtimore, është lindja e profetit Muhammed a.s., është ngjarje përkujtimore dhe disa të tjera. Kam një pyetje që është pak ndoshta për juve jo e zakonshme. Mirpo, jemi musliman apo jemi besimtar të fesë islame? Çka do të thotë fjala islam dhe çka do të thotë fjala musliman? Pra, a është më mirë të themi jemi besimtar të fesë islame apo jemi musliman? Para se gjithash, islami është keq interpretuar dhe ka shkenc kuptuar në masat e gjera, në thotë, me stereotipit e ndryshme, islami nuk është një fejë e re, i cila fillon dhe me dalin në skenë të profetit Muhammed a.s., por islami si besim, si platform, si ide, e cila manifeston një shmërin e Zotit një, adhurimin e ti, përkushtimin dhe njohjen e sovranit të Zotit, pushtetit e ti, fillon që nga Ademi, Ibrahimi, Mojsiu, profetët Izraelit që njifën në dhëtë në Bibel, dhe djatën e vjetët dhe një djatën e re, dhe të është vazhdimësi e gjitha atyre thirrjeve dhe besimeve, atyre për nga mereve malështor, që ne obligohemi të inderojmë në Kuran, ma gjë Kuran i fletë në superlativ, për gjitha të profet malështor me shumë dignitet, me shumë respekt, si që në Ibrahimi, Musaj, Isa, Zekeria, Shuaib, e kështu shumë rallë. Dërka që dalja në skenë, Muhammed a.s. në një periud caktuar kohore, i lindur në Mekë, në mesin e shkëtirës, shënon të quaj ripërtrirën ati mesajit hynor të Zotit që nga krijimi i botës dhe është ripërtrirë e atyre besimet të pasrëta dhe njohje e autoritetit të mesajjeve të livrave të cilët janë shpallë Zotit, se cilët Zotit i madhrishëm ja ka shpallër Musajt, Isajt, por që Muhammed a.s. ka arë që të vërtetoj burimin e tyre dhe njëkohësisht në do të tregoj që ato libra do të ko pas kohë ka mësuar disa intervenime nga dora e njerëzve. Nisur nga kjo, kur e kuptojmë islamin, në do të nga kjo prizëm, e shohim që islamin nuk ka diçka e re. Është islam është një besim, hynor i pasër i cili mëson njerëzit që të i dorëzohen vullnetit të Zotit, ndërka shpjestarët e kësaj feje, në do të marin titullin në do të musliman. Njerëzit të cilët e njohin këtë fe, këtë besim, me këtë platformë, me këto kode, bi moralin, bi dashurin, bi paqen, bi tolerancën, bi nështrimin e Zotit, mund të kuptohet islami i drejt kuptohet vetëm nëse lexohet Kurani burimor dhe shifet që ajo është në thotë e botuar dhe e shtypur me miliona kopja, mund shifet që aty në thotë ka pasaje shumë interesante dhe të fuqishme që Zoti thotë ne në thotë si musliman, si pjesëtar të kësaj fese, nuk do të takimi besimin e përkryer përderisa ne nuk i besojmë të gjithë pejgamberët apo profetët e Zotit, pa mos bërë dallim mes tyre dhe pa mos e njohë në dhëtë autoritetin e librave, të gjitha veprat, të gjitha librat, që Zoti i ka shpallu për nga mërë për gjatë historisë, si instruksione, si fletushka, si formë të brëshurave, dhe gjitha të për nga mërë që Zoti i ka dërguar për njerëzimin, ne nuk mund të e marrë me titullin musliman, apo këtë epitet, dhe se ne bëjmë dalim, apo refuzojmë një për i tyre. Dhe të muslimani është personi cili e njef vullnetin e Zotit dhe në kuadrë të kësaj gjitha i zinxhir i gjatë i profetve Zotit,
duhet të besohet. Pa dallim mes tyre, dhe gjithë ato libra të shenjtë që Zoti ka shpallë, duhet t'i pranojmë, pavarësisht tani gjatë për rrethanave historike që ka pas intervenime, modifikime, në nuk ndërhyjm, nuk ka as temë jone që edhe nuk kisha pas dëshirë përderisa nuk ka autoritet të besimit krishter mi diskutu këto gjëra, por në thotë ne kushtimisht dhe parimisht i besojmë. Tani, ky i cili i beson këto quhet musliman. Dhe këtë emërtim në thotë Zoti ka dhënë në Kur'an për pjesëtarët të cilët e kanë këtë bindje, këtë platformë quhen musliman. Është edhe përjardhja fjalës, nështë është ka nevojë. Po, sigurisht. Se synove aty. Përjardhja fjalës në nënkupton, dy kuptimi i kemi gjuhësore. Ose e kemi paq, ose e kemi nënshtrim. Se rrjedhë nga fjala ose selam, që do thot paq, ose nga fjala istislam, që do thot nënshtrim. Të dyjet janë të mira, sepse njëra sjell paq, dhe tjetra sjell të nënshtrimi rregullave dhe ligjeve. Dhe cilat që do që tjetë, duhet ta përfaqëson atë domethënien e kësaj fjale çdo person në moment kur thuhet një besimtar musliman, domethënë i beson islamit. Kur thuhet është një musliman, domethënë është njëri i paqes, është njëri i rregullave, i ligjeve. Nuk gëzon të prezantohet ose ta prezanton atë që e përfaqëson në mënyrën përveç se ashtu si është. Dhe nëse ka gabim prezantim, atëherë baza mbetet ajo. Pra mbetet rregullativa, mbetet paqja, mbetet të nënshtruarit të rregullave dhe ligjeve, ndërsa mund të gabon individi që e përfaqëson atë. Si emërtim është i gjuhës arabe, këto kuptime i ka. Duke u përgatit për këtë emision, hulumtova dhe unë shumë, dhe gjeta dhe një fjallë... Paske përfitu, sigurisht. Sigurisht, një gjeta një fjallë ose një tit, një sqarim që thotë të praktikuarit e të gjitha rregullave dhe udhëzimeve të fesë islame quhet iman. Ndërsa që do të thot për hapja e paqës. Personi që e pranon këtë iman quhet mumin. Do me thonë ai që përhap paqen me të gjitha mundësit. Është formulim në rregull, në islam ka kategori për shembull. Kemi kategorinë, tani më që kjo është një pyetje pak që i përket teologjisë, ata që merren me teologji spekulative, është mirë të prirë të shikuesve dhe pyetjet që parashohen, do të ka ta quajmë mund sa mund ta quajmë tre rrath. Rrathi rrethi më i madh, thotë rrethi që në vetvete ngërthen të gjithë ata që deklarativisht deklarohen si musliman me fjalën njohjen e dëshmisë, që ne e quajmë shahede apo dëshmi la ilaha illallah muhammed rasulullah. Dhe gjitha këto persona që lidhen këtë maksim, këtë dëshmi shumë vështore, hyn në kornizat të islamit. Dhe këta quhen musliman. Pastaj rrethi më i dytë, rrethi i dytë më i ngushtë i cili është, atë është kategoria e atyre të cilët quhen besimtar, do thotë, çdo besimtar është musliman dhe jo çdo musliman është edhe besimtar. Sepse me fjalën islam, nuk kuptojmë njohja e saj, do kesh me fjalën mu'min, person i cili praktikon, është i përkushtuar, e beson Zotin me gjitha ato veçori, me gjitha ato atribute, dhe i beson atyre atributeve, emrat e tij, beson engjëjt, i beson këto që falën edhe më herët, librat e Zotit, është mesazh kështu me radh, është praktikues i dinjë islamit. Dhe kemi një rreth më ngushtë, më i veçantë, më i specifikum, që quhen në thotë muhsin apo ihsan, është kategoria më e lartë e përkushtimit, e adhurimit, e devotshmërisë. Edhe këtë në thotë e ka shpjeguar, është shpjeguar në shumë hadithe, pejgamberi tonë në thotë të adhurosh Zotin në atë mënyrë sikurse je para Zotit, sikurse atë e shef, në thotë madhërinë e Zotit, ndonëse ne nuk e shohim ai na shef. Do të kjo është kategoria më e lartë asaj që quhet përkushtim dhe devotshmëri ihsan, njohja e Zotit me këto veçori. Do të kemi në tre kategori me që ishte edhe pyetja këto në. Një sqarim ndoshta e dham pak po kështu shkurt dhe qartë. Kur lindi Islami si besim dhe çka merret si bazë apo si fillim i islamit në si besim. Islami së tërsi vjen me ardhin e profetit Muhammed në Mek, kur ai kishte në atë moshë 40 vjeçare, dhe ardhja e tij vjen me një fe të re, me një fe hinore, që legjislaturat duhet t'i kuptojmë mirë këtë drejtim. Legislaturat fetare ose fe gjithmonë e kanë burimin e njëjtë, kanë Zot. Dhe ato gjithmonë vijnë nga Zoti, vjen njëra, pastaj ka ardhur tjetra, sigurisht se kur vjen tjetra, njerëzit
duhet të respektojnë vijuesin për arsye se është një legjislaturë ku ka burimin e njëjtë. Dhe gjithmonë sjellërisi. Normal, gjithmonë vjen ajo e reja për arsye se edhe çdo ligj do edhe në komunikacion, një ligj i ri duhet respektohet. Andaj Islami burimin e ka në Mekë, në Arabinë Saudite atje, i serasisht aty, për arsye se Mekë atë sot edhe me matjet e kohës, ekziston mesin e botës, që është një parapërgatitje ndoshta edhe më hershme, që Zoti dashti që fillimi i fesë të jetë nga aty. Dhe natyrisht për 1400 sa viteve që jemi sot, sot është bota ku është me këtë numër të islamit dhe numër të muslimanve, duke në rreth 1.700.000.000 që ekzistojnë sot në botë, por baza kryesore vjen qysh nga aty. Natyrisht fillimi kishte vështirësitë, sakrificat e kudi çfarë, por fillimi është aty. Ndërsa për vendet tona sigurisht ka pyetje apo Islamit në përvendet tona. Do të kemi edhe për atë. Do të kemi edhe për atë. Po ndërrim më herët. Do të thonë deshta një herë që ta kemi një pasqyr sa më të qartë rreth besimit islam. Si për shembull jemi besimit islam, mirë po megjithatë edhe besimi islam njeh ose ka disa sekte apo si quhen mund gaboj, unë më falni nëse gaboj. Kështu kemi për shembull sa ko mund, unë të kam dituri sunit, pastaj shiit, pastaj kemi edhe një ndamje tjetër, bektashizmi, vehabizmi, e kështu, nashqeroni pak shembul, ku është dalimi mes besimit, ose besimtarve sunit dhe shiit, sepse është aktuale në kohët fundit, që edhe luftra, edhe kanë ndërmjet mes veti. Tërë me qëra pyqe për këta dy grupime të mëdha të muslimaneve, grupimi i sunitive dhe i shiitive. E më falë hoqë edhe, ku jemi ne? Sunit, ne. Ne jemi sunit, ne jemi sunit. Ashtë. Unë të kësha qujtë në më tepër shiizmin, nga që sunizm, e lusun e valgjama, më tepër njëve si koncept, në thotë pjestarët e atyre të cilët ndjekin traditën dhe grupin. Ata që ndjekin traditën, do të bëhet fjalë për traditën e pejgamberit tonë, alayhis salam, fjalët e tij, konfirmimet e tij, besimin e tij, praktikën e tij, dhe nën thot duke njohur autoritetin e gjithë atyre halifëve të drejtë, të cilët janë nominuar dhe kanë ardhur në periudha saktuara kohore, për cilët ka lajmëruar pejgamberi on dhe njohin autoritetin e Kuranit. Thot ky grup e merr titullin Ehlus-Sunna wal Jamaa, për ndryshe nën thot grupi i cili ndjek traditën e respekton dhe i përket grupit më të madh. Shiizmi për mendimin tim e njoh shumë bukur, e njoh këtë fush, ka qenë pjesë e studimeve të mia si student në Arabinë Saudite. Për mendimin tim më tepër është një lëvizje politike e amballazhuar me pejtkun fetar. Në çdo fe, në çdo religjion ka ta quaj mendime të ndryshme që për mendimin tim do të janë pasuri. Çdo besim ka konfrontimet e vetë, ka lëvizjet e vetë, nuk ka çështje dhe specifik vetëm se islamit. Në besimin kreshter, për shembull, kemi tre besime, apo tre drejtime besimi ortodox, katolik dhe protestant. Po ashtu, në vetë besimin hebraik kemi shumë lëvizje, brenda për brenda besimin. Në dhëtë, aty ku zhvillohen si ide, në dhëtë mënyrë koherente, dalin lëvizje. Po tani shiizmi, në mënyrë specifike dhe pse pikrisht banorët e të quaj përëndorisë persiane, me të madhe në thotë e kanë përqafuar shiizmin, nëse nisim nga etimologjia e fjalës shiizëm, apo shiizëm shia, në thotë përkras të gjoja të autoritetit të, dhe pushtetit të Aliut, njipit të pejgamberit alayhis salatu wassalam, gjoja se në thotë është bërë një padrejtësi në nominimin se kush do të marë pushtetin si pasar dhe si, për shembull, pas vdekjes pejgamberit Ebu Bekri, Omeri, Osmani, Zali, në thotë të kanë qenë të quhe lëvizje të natyrshme dhe ato konstelacionin e zhvillimit politike dhe rrethanave. Kuptohet që perandoria persiane 7 shekuj kanë sunduar arabat, 7 shekuj, në thotë, është bëgjën një bagaj shumë i madhë, edhe nuk mundë që islami pas taj praktika islamit, kur ka shliruar ato tokën, nuk je ka imponuar pjestarve të atyre shteteve, atyre tokëve të quaj besim islam me dhumë. Ka shënime të fuqishme historike, të cilët flasin se në Egjipt është kaluar 150 vite, po ashtu në thotë edhe në Persi, edhe në Irak, edhe nështë ta kanë qenë 10 apo 15% të pjestarve musliman.
që do në thotë, janë shliru si toka si vende, është administru në soazat e shtetit islam, që njife si shtetë qytetar dhe shtetë teokratik, por që tokat, pasuria dhe menaxhimi i kanë bërë banorëve autokton, të cilët nëse kanë dashur kanë kalon islam, nëse nuk ka kalon islam, janë detyruar të paguajnë një tatim shtetit musliman, i cili pastaj duke treguar lojalitet dhe ka mbrojtur jetën dhe pasurinë e tyre. Në këto zhvillime të shifet, për shembull, janë absurde ato konfrontime, por mendimin im janë shumë të vogla, gjojë se ky ka pas drejt, ky pa, okay, nëse e ka ndodhur para 14 shekujve, pse duhet të reflektohen në kohën e sotit që si konfrontime, si lufta të përgjakshme, të pa kuptimta, të pa logjishme në emër të islamit, se ne jemi thar të imam Husejnit, ne jemi thar të imam Aliut, ju e luftoni e kështu kështu. Janë gjëra të cilat janë absurde në shekullin 21. Megjithatë, për hir të transparencës, për hir të asaj që quhet botë akademike, për hir të shikuesve, ne në thot i përkasim besimit sunnit, 95% e botës islamit përket besimit sunnit, në thot të gjitha këto arabe, turqe, pastaj pjesëtarët e Ballkanit kështu me radhë. Megjithatë, në thot Islami na mëson neve që të kemi në thot tolerancë, të kemi mirëkuptim. Vetë Islami në thot si fe, kur Islami si fe, si bind, si bindje, si koncept dhe si jurisprudencë, në thot nuk i mponon si vlera asimiluese, me tendencë asimiluese dhe përjashtuese. Për këtë arsye, në thot toleranca e Islamit e ka bërë që në vetvete të zhvillohen shumë shkolla juridike pastaj, të cilat do duhet të dallohen mirë, në thot zakonisht bën gabime të mëdha në mesin e popullatës tonë. Shkollat apo shkollat juridike, siç janë mëdhëbet, katër mëdhëbet të famshme në Islam, me prisë shumë me dinjitet dhe shumë madhështor, siç janë Ebu Hanife, Imam Maliku, Imam Shafiu dhe Imam Ahmedi, dhe shumë shumë të tjerë të cilët nuk e kishin fatin e tyre që mendimet e tyre të shpërndahen fillimisht dhe gjejnë përkras, do thotë, kjo është një pasuri e madhe e atij bagazhit të madh të Islamit. Dhe kemi pastaj drejtime teologjike dhe filozofike, të cilët me depërtim e kulturës greke, filozofisë greke, romake dhe persiane, teologët muslimanë u gjetën para disa sfideve, nga që nuk e kishin atë bagazh të madh intelektual dhe filluan të i zhvillonin si ide dhe ato të i trajtojnë në soazë të asaj që quhet Islam. Dhe kemi pastaj me kalimin e kohës përhapje të sekteve siç janë Bektashizmi, siç janë Nakshibendizmi, edhe në Kosovë ka disa sekte të shumta, po ashtu edhe në Maqedoninë dhe Shqipëri, është e njëjta nason. Që ne do duhet të kemi në dhe qëndërim të tyre shumë tolerant, të ulemi, të njofim specifike të tyre, dhe njëzit që janë të lirë në to të besojnë, të manifestojnë me që jetojmë një demokraci e cilë në to njëf këto vlera dhe njëf këto në to të specifika. Në duke se ishte e mjaftushme kjo për dhe me thonë besimin si në përgjithsi, e kam edhe një pytje specifike, ndoshta nuk e ka dhe vendin këtu, për ne jemi do të thonë gjithë besimi i Islam është i bazuar në Kur'an. Sot besimtari i thjesht ka mundësi që ta lexoj kudo Kur'anin. A nuk është kjo një rrezik? Po mendoj një rrezik në atë aspektin se nuk është lehtë të kuptohet Kur'ani, e aq më keq nuk është edhe lehtë të interpretohet pastaj. Dhe ndëgjon njeriu gjithka, shumë njerëz duke thënë e kam lexuar në Kur'an këtë. Kisha dashur një porosi tuajën për të gjithë ata që mendojnë se din ta lexojnë ose mendojnë që mund ta interpretojnë. Shumë pyetje me vend edhe me të vërtet mund të them se ndoshta pak është edhe problematike kohës. Se po japim kompetenca dhe të drejta vetes tonë sa nuk kemi edhe kapacitet për ato kompetenca, është me të vërtet pak edhe habitshme kur ne gjejmë në komentimet e Kur'anit, gjejmë disa komentime, tefsire që i thojmë, dhe shkencë veçantë, dhe e cila të kund ka derin 30 volume pjesë të cilët kanë bërë komentime. Dhe në asnjë mënyrë dietarët ose interpretuesit e fesë nuk kam patur guximin, këtë interpretuesit e fesë e kemi fjalën për neve, jo për gjematin tonë. Absolutisht nuk e kemi kur guximin që të marrim edhe një ajet kuranor, pavarësisht viteve të shumta që kemi qëndruar në ato vende, edhe të interpretojmë nga kuptimi të cilin e marrim nga ana gjuhësore. Për arsye se për të kuptuar Kur'anin, ose për të interpretuar një kuptim kuranor, dikon minimum duhen 3-4 kushte. Kushti i parë është njohja e gjuhës arabe, njohje profesionale,
gjë që mungon. E dyta është njohja vetë Kur'anit, njohja profesionale, jo mësim përmendsh. Po njohja që do të thotë se të dijen kuptimet, thanjet, pse, si, ka shumë. Ne nuk do t'i spjegojmë ato në masën tonë këto, këto, këto janë, se nuk i vjen dorë as njëherë. Por për me bën një interpretim kuranor të një ajeti, ose të një tematike fetare, për mes ajeteve kuranore, neve na duhet shumë punë. Neve na duhet shumë punë, dhe dikush me ndonë se e lexoj e mori. Jo, jo, na nuk e bëjmë ashtu. Unë po i thomë se na nuk e bëjmë kur ashtu, se s'kemi të drejtë. Pastaj për ta interpretuar Kur'anin, për sëri duhet njët edhe shkenca e hadithet, thanjit profetiket Muhammed a.s. pse të njët ajo në interpretim të Kur'anit, për arsye se me shumic ajo e ka, kjo shkenca ka spjeguar Kur'anin. Dhe në fund të njët paka shumë edhe analogia, që të kesh pak, nëse nuk i kjetë gashme, pak me ditë ku me u kapë edhe vetë. Nërsa ajo që ndodhë sot, që me dëvërtet kemi njerës të shumë, të rritanë, dhe të cilët duk di, rrezikojnë ka shumë, të futen, thotë, mire, tha, kam lezu dhe fillon të interpreton, jo, ati nuk japim atë drejtë. Kurani është për dy gjëra. Të lezohet, fitohet shpërblim, edhe pjesa tjetër të kuptohet dhe të veprohet me te. Të lezohet dhe të fiton sevap ose shpërblim që i themi ne, kjo është e drejt e të gjithve, në gjuhën arabe. Është e drejt e të gjithve. Këtu askujs mund të i themi se pse ti po lezon, o, jo, jo, keq, mirë, me gabime, paga, aj, do të lezon. Po, çështja e interpretimit dhe dhënia kuptimeve, ajo nuk është në dorën e gjithkujt. Nëse ne sot, për shembull, historia tregon për shkencën e tefsirit se na nuk kemi edhe kushe disa tefsire. Kemi diku 20-30 që jonë ma të pranuar. Mi, pëse s'ka ma shumë? Që do thësë se nuk kanë qenë të gjithë njerëzit kompetent të qasën asaj lamije. Do thësë edhe në historinë islame, kemi një kufizim të njerëzve kompetent të cilët kanë arrit ato grada për dhe në kuptimin e ajeteve kuranore. Ato nuk jetë leta. Gjuha kuranore është gjuha më e përsosër e gramatikës arabe. Që do thësë se gramatika arabe është shumë largë ndaj gjuhës kuranore. Dhe lëtisht e thonë sot edhe arabët edhe gramatikorët e gjuhës arabe se Kurani ka rujt shumë e ka rujt gjuhën arabe. Për ndryshe, sa dialekte populore ka atje, gjuha gramatikës do të humbej qyshmoti. Mirë po është Kurani a i cilje ka mban unike gjithmonë gjuhën arabe. Andaj, ne i kërkojmë njerëzë, jo i preferojmë, i kërkojmë, së është obligim edhe moral edhe fetar, që mos ju qasin atë mënyrë. Unë e kam lezu Kurani, tani, duhet me më tregu më ligjerat, jo, e zvjen ashtu. Ti pa tjetër duhet kesh një ori për vete. Lezimi Kuranit në gjuhën Shqipe të jetë një pasqyrë. Në moment kër shkohet për këthim, e hum qenjen e ti si Kuran. E hum qenjen, më nuk logaritet Kuran, po thuhet për këthim. Biletit se djetar, edhe fjallën për këthim nuk e kanë preferuar. Për arsye se për këthimi nga gjuha në gjuhë, hum shumë. Dhe për këthimi nga gjuha arabe, e cila në arabisht është dasht ketë, një sër volumesh ose tefsirësht ketë në kuptimin e ti, shkohën për këthim adekuat, që do those, që i thomin a bukfal, hum shumë se pika parë vetë në arabisht, arabisht është asi gjuhë, e cila ka mund thuhet me një fjalë disa kuptime. Është ma e pasur, ka shumë ma shumë gjuhë, fjalë se gjuhë shqipe. Por mund tjetë edhe e kundërta, të ketë shumë fjalë që përbën një kuptim. Një kuptim. Mirë po, këto shumë fjalë nuk e përbëjmë bashkë një kuptim. Sepse se cila, njërës specialistët e gjuhës arabe, e din se cila ku përdorët. Për neve, ose për një fillestar gjuhës arabe, i mjaftën edhe ati që i flet, a i personi se thot i vëlla, keq e ki mos folë qështu, a e di se ki kaq po e di gjuhën, por për shkencë duhet me përdorë si cilën fjalë në vendin e vetë. Andaj ata le të lexojnë, le ta kuptojnë, unë i preferoj shumë që ta të lezojnë sa më tepër në gjuhën shqipe, por mos bojnë interpretime për arsye se interpretimin e ndihmon e shkencët e tjera. Sigurisht. I kthehemi pak islamizmit, ose fesë islame dhe shqiptarve. Në bastë asaj që hulumtova, si stash më parë, gjeta dikon se islamin e Evropë nuk ka hy
do të thonë vonë, me ashtu si që kemi mendu ne me perandorinë osmane, por dikund ka shekulli 19, ka hyp me portugezët dhe spanjollët, të cilët ose ishin punonin, ose kishin pasurit e tyre në formë koloniale në për shtetet arabe, dhe të cilët i merrin me veti pastaj muslimanët, të besimit njerëz të besimit islam, mirë për të cilëve nuk u alejoni që ta shprehnin atë lirë në Evropë. Kështu që kur oficialisht ose kur ka mbri islami në Evropë? Kontaktet e para me islamin kanë qenë qysherët, kanë qenë për mes rrugëve tregtare dhe muslimanëve cilët që janë marrë me tregti, sidomos në Sicilinë e Jugut dhe Andaluzinë. Ne e dimë shumë bukur që muslimanët kanë ushtruar një pushtet politik dhe administrativ dikon 700 vite në Andaluzinë. Në kohën e qytetërimit të madh të famshëm islam që cilën ka lëzuar shkenca, kultura, mjekësia, filozofia, në kohën cilën Evropa ishte në thotë njëjë si periudha e mesjetës në Evropë. Në thotë ato kanë qenë kontakte tërshme, por në thotë kanë qenë kontakte sporadike të quaj, ma tepër, kontakti më madhë shtosh, njohje më e madhe ka qenë, me ardhe në thotë perandorisë osmane në Balkan, në thotë do të trojet iliro shqiptare, po ashtu dhe popullata në thotë bogomile e Bosnës, të cilët në thotë shtypur që historikisht me ato dekretet të cilët janë zjerë nga Car Dushani, atërshëm e cili ka bërë edhe diskriminimin e banorëve autokton, të cilët janë ilirë shqiptarët të atyre të rojëve se ata të cilët nuk kalojnë në besimin krishterë, që ka qenë një dekret, duhet për shemë të kryzohen, apo duhet të eliminohen, duhet të shfarosen, kjo ka qenë në thotë një motiv i madhë në këtë konsolacion të zhvillimit të ngjarjeve, që populli shqiptarë në Balkan në thotë të përqafoj islamin shumë ma shpejtë se sa popull qërë. Edhe unë edhe kisha pas dëshirë të diskutojmë edhe këtë qështje se nuk qëndrojnë dhe nuk janë të shëndosh argumentet nga disa historian të cilët i nxjerrin në pas se edhe më të madhën thotë kjo propagandohet dhe shërbehet si mas për ta irritu masën të quaj se gjoja islami është përhapur me dhunë me ardhmën e perandorisë osmane. Janë komplet argumentet të cilët nuk qëndrojnë as shkencërisht, as në votën akademike, po as në të quaj të njohje e statistikave. Islami, cili erdhi përmes perandorisë osmane në Ballkan, i gjeti shqiptarët të shtypur, të diskriminum, në thotë, kërcënoi shfarosje e tyre nga perandoria apo nga mbretëria të tërshme serbe, ato dekretet të cilët i kishin nxjerr kundër shqiptarëve. Po ashtu thotë edhe bogomilët i kishin të njëjtin fat, sikur se edhe shqiptarët nga që për nga besimi dallonin nga besimi zyrtar ortodoks. Do që në historinë asaj që ne mësojmë dhe njohim, kontaktet më madhështore, takimi më i madh dhe njohje më e madhe, thotë shqiptarë në Ballkan kanë ndodhur me ardhmën e perandorisë osmane, edhe pse Islami thotë ka pas kontakte sporadike të çojë në shekullin e 9, 10, 11, por kanë qenë kontakte shumë të vogla kanë qenë. Duhet të pak ta ndihmoj këtu. Është një libër interesant është nga një historian britanez, Thomas Arnold, edhe është konstatuar ndoshta si libri më i mirë historik i cili e tregon për hapjen e Islamit. Edhe është historia për hapjes e Islamit, Thomas Arnold. Ajo është disa gjuhë, është edhe në gjuhë shqipe është i përkthyer. Ka rrat lexoj mjaft aty, po është më interesant jo ku e tham se kjo e perandorisë osmane, kjo vetëm se ndoshta edhe komunizmi te ne e ka mbjellën kokat tona për qëllime të caktuara, gjë që son funksion fare hiç. Është ajo ndoshta i volumi më i madh, mund të jetë si mama Joana zyrtare. Mirë po është shumë herët, sepse ne kemi dikon tre xhamin atje në Luginë ku është, të cilat problem është me datu me perandorinë osmane. Është kufirin mes Serbisë dhe Maqedonisë, atje në Preshev, ku i thonë xhamia Tabanosës. Ajo mund të ketë paka shumë në stilin osman, por nuk daton me perandorinë osmane. Absolutisht është shumë herët. Se ka mund tjetë. Është më herët është. Edhe më herët. Është shumë herët. Po aty është një interesant që edhe mund ka pas ardhë shumë, thotë se nga ana e Spanjës dhe Portugalisë, po është ajo e gryka gjibiltarit e cila jënë bo dëpërtimet, po përmes tregtarëve evropian, sidomos në Hungari, shumë herët para perandorisë turke, ose Osmanit, ka pasur dikon mbi 50 fshatra në Hungari, musliman. Dhe kjo ka qenë një lidhje në mes disa tregtarëve të Arit, që e kanë frekuentuar një prej qyteteve të Sirisë, Halepon. Halepo ka qenë gjithmonë, kemi edhe ne
Njerëz të tanë të cilët kanë zhvilluar një tregti të arit nga aty. Ka kaluar Turqinë, do të thosë se ka qenë më përshtatshme, sidomos për arin. Pastaj kanë vizituar edhe tokat e Shamit, ku sot i thuhet Damasku. Dhe nga ajo lidhje që tregtarët kanë bënë mes Aleppos dhe disa fshatrave, është interesant, në atë libër funksionon paraprësisht kështu, se thotë dikun mbi 50 fshatra kanë qenë me fe islame, a perëndoria osmane vetëm se ka qenë larg. Kjo tregon se islami ka pasi përhapje para perandorisë osmane përmes tregtarëve, përmes njerëzve me lidhje të ndryshme, por shumica kanë qenë tregti dhe biznese. Dhe ato natyrisht, kur vinë tregtarët të marrin mall, ata ceremonitë ose ritualet fetari kanë zhvilluar, dhe ose kanë kërkuar në një vend, kanë mund të kërkojnë në shtëpinë e personit ku kanë ardhur. Ka raste kur Islami e lejon që ka mundësi të falesh edhe në kishë. Nëse s'kam ku të falem, ka mundësi të falem mrenda kishës. Kështu që përmes njerëzve që ata zhvillojnë më lirshëm, në ka raste të caktuara ku ju ka mundësu edhe objekti fetar i kishës. Dhe këtu kanë linë këto spjegime natyrisht, dhe është një arritje në Evropë shumë herët, ka pas tani probleme, së thua se ato fshatra pas taj kam pas edhe disa probleme, pikërisht këtë librin e Thomas Arnoldit. Mirë po sotë që tjetë, islami është herë të këni, para përëndorisë osmane, nërsa me përëndorinë osmane, e jetë më snalmi tash aty, së kur sot, për shembol, që shkemi të knaqën atë qëtej për me ardhjen Amerikanë po e zonë të shqiptarët që në kanë lirue nga sërbë, nga okupatorët sërbë që e kanë pasë, e njëjta ka qenë në atë kohë me parandurinë osmane për okupime që kanë qenë. Mirë, po natyrisht historia periudës komuniste ka bërë shumë lëvizje, po tash kemi fatë që disa historianë, që i kemi në nivelit kombëtar, kanë arritë që të bëjnë disa zbërthime dhe të skenderizave dhe të tjerë, të cilë e thonë se nuk funksionojnë, që personalisht kam biseduar me atë dhe e ka thonë disa herët është dashtë, shumë herë të themi diçka shka s'kemi bindjen të. Thotë, është dashtë me thonë që shtu, na s'kemi pas bindjen të, por ne e kemi thonë. Është mirë që, normal, aja ana kombëtare kërkon dhe është ta disa modifikime, por realitetit është duke të tërsi është problem pak, nuk është në regullë. Ju propozoj të ndëgjojmë edhe një këngë, të pëshojmë edhe pak dhe vazhdojmë më pastaj. Të ndëgjojmë edhe një këngë dhe kthehemi me mysafirët. Shë mund të nëndër
Shpresoj të mos jeni mërzit. Jo, asësi. Vazhdojmë edhe për pak bisedën tonë. Këtyre ditëve në mjetet e informimit zvicran, por edhe shqiptar, lexova një lajm me një titull karakteristik. Humb jetën në Zvicër shqiptari nga Maqedonia, ishte argjërueshëm. Gjatë shkarkimit të disa pjesëve nga balkoni në një kontejner, ose si i themi në këtu baushtel, disa elemente e kanë goditur mbi kokë punëtorin, thuhet në një komunikat të policisë. Lëndimet kanë qenë aqë të rënda, sa që shteta si 50 vjeçar nga Maqedonia nuk ka mund të mbijetoj plagëve, duke ndruar jetë në vend në zdovje. Shkaqet e aksidentit për momente nuk dihen, nuk janë ende të qarta, dhe do të hetohen nga specialist të kësaj fushë. Mirë po, dyshohet se agjerimi, pagjumësia dhe lodhja ishin shkaqe të fatkeqësisë si mungesë e koncentrimit në punë. I ndjeri, edhe pse ka punuar punë të rënda, disa herë është tërheqë vërejtja që të mos agjeroj. Ai nuk ka pranuar dhe nuk e ka prishur agjerimin. Tani, pyetja që do t'ju ashtroja ju është, a mund të agjeroj apo jo pa frikë ndëshkimi, dënimi nga vendimi i ti një besimtar kur mendon se e ka jetën rrezik. A është drejt, ti jap drejt vetë saj tot jo une nuk do të agjeroj për shkak se jeta jeme është në rrezik. Okay, un pak do të marrë këtë para hoxhës, se vesë unë kam shkru mjaftë, un pak edhe me shkrimi mirem këtë drejtin, dhe kam përsëri dukon 2-3 herë, se Islami fatmirësisht ka përsektuar regula, të cilat duhet ndiqen. Nuk shkohot ka njëherë, që shtëmë në të fjalë popullore, me kryte tem, po duhet që shtu nuk shkohon është. Për atë edhe të drejtet e punëtorit, si do mos do më thonë, 2 herë ose 3 kemë përsërit në Facebook nga postimet, po dhe në portale, një punim që i kam pas të agjerimi Ramazanit, aty pikërisht është një kapitull i veçantë punëtorët me punë të rënda. Dhe sigurisht, nështë ka pas polemike edhe mes kolegëve tanë, se aja ka vlejtë, se ka vlejtë është. Unë po them se është një regull, i cili duhet të agjërohet, shtu si preambull, si tërsi, sepse është obligim. Mirë po, pastaj ka tolerime, vetëm se feja ka dhenë tolerim udhëtarit dhe i ka dhenë tolerim të smurit. Po e lëmë smurit në një anë, nëse feja i ka dhenë tolerim udhëtarit, atëherë të punëtori janë disa regullat që duhet ndiqen. I ka parë, po e zëmë, ne thëmë nëse ka mundësi të merë pushimin, nëse ka mundësi të merë pushim pa pages, nëse ka mundësi të lirot e tjera. Mirë, për në moment kër është
ajo pengesa kryesore që s'mund ta gjeron dhe s'ka mundësi të ketë rrugdalje tjetër, atëherë tolerim në mos agjërim. Kjo mbështetje ashtu më ka shtyn ndoshta edhe më tepër kur vjet në Egjipt, kanë kërkuar njerëz të bujqësisë, se tash Ramazanin kohën e nxehtë, i kanë ata atë kohën e vjeljeve të disa bereqeteve, po që i nxjerrin ata atje, kulturave, dhe ju është lejuar që në ditët të cilat ata punojnë dhe kanë vështirë dhe nuk mund të qëndrojnë, në më thonë të i përbalojnë e gjërimit, ata mund të hanë dhe ato ditë të kompenzojnë më vonë. Nuk duhet shkohet edhe me rreziku shumë, veç anti kur nështë është edhe përgjësi, mirë po nuk i kisha, unë e lezova dhe unë këto është të siti, unë nuk e mendoj se është agjerimi, është pengesë, sepse ajo tash është një tërheqje vretje nga shumë firma ku punohet. Bile, më thonë dikon në një firmë, nga dikush më tha se edhe i kanë thonë, nëse të ndodhë diçka, sigurimi së bërë përsipër. Ato mund të ndikojnë, por nuk ndikon edhe atë shumë agjerimi. Agjerimi mund të ndikon që të kërkosh nevoj për ujë dhe eventualisht të duhanxhit është problemi i cigares, që e bën pak ma nervoz, ndoshta, por në asnjë mënyrë agjërimi nuk mund të jetë dekoncentrim. Se po të ishte dekoncentrim, unë e thëm një fjalë, nëse njerëzve që sulmojnë fetë të ndryshme, që sulmojnë edhe islamin, po të kishin patur pak vend, do të kishin sulmuar islamin me në agjërim, në këto ditë nxehta, në moshat e reja. Mirë po kur merës të studiot se edhe mjekësia dhe psikologjia dhe gjitha lamit e tjera, islamit i japë ose agjerimit i japin një pozicion përfitus, jo dopsus. A i mund të dopson kilogram, mund të dopson diçka tjetër, po për kundrazi, është edhe fjala e Sokratia, cili e ka thonë njoni, thotë, barku i zbrazët nuk mendonë, po thuhet edhe një fjalë te arabët, kur mbushët barku i s'mendon edhe ma heq. S'mendon edhe ma heq. Andaj, ne është një baraspesh, në mes asaj dhe asaj. Agjërimi nuk dekoncentron, tjeni të bindur. Po i them edhe aty zyrtarve, publikisht po i them, nuk dekoncentron. Absolutisht për shkak se shënoni kthjellësi e kundër të është, se kufizimin u shqim, si pas mjekve dhe kufizim, pas taj, radhitja veprimeve që do thonë një orari madhë, a i vetëm se e mprejhë mendje. Ne kemi këtë precizitet, për shembol, vetë këtu në shtetë ku jemi në Zvizër, por në shtetë dhe Japonia është një vend që preciziteti tyre, ojën precizia madhe, psikologjike është përfituar më tepër, nga një preciziteti jetës. Jeta sa më precize, ajo është ma e mprejhtë. Jeta në, absolutisht nuk ka dekoncentrim. Mirë po tash, është koha, me djetë, në shtetë a bëjnë edhe atë vjetëm, por, në moment një punëtor që ka vështirësi dhe nuk mund t'i përballon dhe she veten se s'është në rregull, mund të lërisë ka vetë se absolutisht na këtë krahasoj me udhëtarin. Udhëtari bile ka më lehtë, sidomos kohët e sodit. Tash hypim në Shkup, vim këtu për 2 orë gjithë, kemi të drejtë mos agjëroj. Kemi të drejtë mos agjëroj. Edhe pse udhëtimi i sodit tash nuk krahasohet me udhëtimet e dikurshme, por si udhëtim është marrë për bazë. Atër deri sa sot ka tolerim që një person të udhëton me aeroplan, mos agjëron, atër këj personi duhet mundohet. Unë shpesh ju thonë, pak si për hajgare, dështë apo dhe pak serios, ju që punoni mrenda, për shembol, me kondicioner, me klima, se me dërtet nuk javlen mos me agjëru, se nuk është vështirësia jo. Po në pak më duke si vështirë, pa i nuk është edhe bashletë, edhe buk mi jam me fillum me ngronë, nuk o bashletë, a? O, është bashletë, në është në funksion disa. Duhet disa gjithyrë, disa pjesë, andaj duhet kemi pak matë kujdeshëm. Po këtë, po javë garantoj, edhe institucionet e zyrtare, policore, shtetit, nuk dekoncentron agjërimi. Për kundrazi, ajë koncentron, sepse në moment kër është sifiri, është iftari, është taravia, është kujdesi fjales, kujdesi shikimit, kujdesi, agjërusi, kër është agjërusi edhe i respekon këto. Atëre ka një koncentrim maksimal, se është i gatshëm edhe tjetë ma precis. Vazhdimësit kësaj duhet të mbashkan qitim, për që më pak ma koncis. Ramazani ka disa specifikat të veta, të adhurimit dhe të ngrënjës e ushimit.
nëse ndjekin me devotshmëri ato instruksione, të cilat kanë bënë me ushqimin, sigurisht që nuk do të mangojë as aktiviteti fizik. Kanë qenë tendenca dhe më herët që çdo aktivitet islam, çdo adhurim të islamit, do të japin në formë të shumtuar, e gjojë se është pengesë për avancim, për përparim, për ngritje, për mos aktivitet, edhe për humbje të asaj që quhet aktivitet fizik dhe sukses në punë. Sidomos këto tendenca janë paraqitur përmes shkrimeve dhe janë pasur përmes shkrimeve të orientalistëve të ndryshëm, të cilët nuk kanë qenë objektivë në trajtimin e islamit, se kanë pasur islamin pak a shumë si problem. Në kohën e fundit ka tendenca që të përmirësohet kjo. Megjithatë, duhet qimi shumë sigurt dhe qartë që kompanitë e sigurimeve sa herë mundohen që këtë e dim këtë, kjo është rregull, kompanitë e sigurimeve mundohen që gjenë një arsye që do të palë së dëmtum në të të mos i kryjnë obligimet dhe detyrimet. Ty, kjo është shumë ashtë e qartë, kjo dihet. Agjërusi në thotë, nuk është e vërtetë që nuk kanë drejt gjatë ditës, sepse ai në thotë obligohet të zgjohet të sivirë dhe të hajë një ushqim. Nëse konstatohet që agjërimi, atë e ka dëmtuar në mas, flitet për një rast, i cili nuk mund të glorifikohet dhe nuk mund të generalizohet dhe tani, ajde që tash të bëjmë politika caktuara, që ne në thotë, njerëzve ka dakata me që jetojnë në Evropë, të duhet të privoni nga agjërimi, sepse në thotë jo, ju humba aktiviteti fizik, mund dhe si një suksesim, që nuk është e vërtet. Njerëzit kanë punu me mjete primitive të punës, kanë punu tokën, kanë punu minierë dhe kanë bajtë agjërimin, shkaku që synimi i agjërimit është pastrimi i shpirtit të mendjes dhe mbi gjitha kurash motivi dhe bindja në Zot të kalonë të gjëra. Siç tha edhe Efendi, Hoxha i nderuar, thotë, nëse për personat të caktuar agjërimi është problem, saqë vjen deri në Alivan ose ai duhet ta prishë atë agjërimin. Nuk ngarkohet sepse Allahu nuk ka bërë që në ibadete të ketë vështirësi. Por në thotë ka lehtësime, ka rrethana lehtësuese, por ju duhet jemi të kujdesshëm në thotë nga këto shkrimi të cilët dalin, neve sinqerisht na vjen keq dhe i shprehim ngushëllime familjarëve të ndjerit Zot, inshallah është problem, në thotë me mirësitë e tij dhe me xhenet, vetë që ka ndodhur kjo në mënyrë tragjike dhe kjo ne nuk na vjen dhe nuk na duhet na shërbej, por me që kap si tem, duhet të kuptohet që agjerimi në asnjë mënyrë në thotë nuk e zbej aktivitetin fizik dhe synimi i agjerimit nuk ka shi njerëzit në thotë të largohen nga puna, sikur se të kishte qenë ky synimi i agjerimit, atë s'ka nevojë na as me agjeru. Nuk mund për shembull në emër të agjerimit të paralizohet komplet funksionaliteti i një shteti me administratë, me ministri, me shkolla. Ai thash Ramazan duhet me flet, s'ka diçka logjike në absolut. Nuk ka synimi i agjerimit. Synimi i agjerimit është krisisht më fisnik, në thotë largimi nga ajë nga pia, nga lindja e diellit deri në perëndim, po mbi gjitha synimi i agjerimit është pastrimi i shpirtit, i mendjes, largimi nga veprat të cilat janë devijante. Kjo është synimi fisnik. Fakti që jetojmë jashtë vendlindjes, tonë në një shtet me një përqindje të madhe besimit tjetër i rregulluar në formë të shtetit me të gjitha atributet e shtetit, a shihni ju një handicap për besimtarët tonë që për shembull jemi te rasti konkret i kësaj fatkeqësie, a do të duhet kishte lehtësime për mërgjimtarët? Dhe më thonë, tash unë nuk din do shta dhe ta formuloj mirë pyetjen, por gjdo besimtari cili nuk i përshtatet ose nuk i bën të gjitha ato që duhet i bëj në vendlindjen tonë, duhet të dënohet sepse i ka të gjitha kushtet. Ndërsa këtu, a nuk do duhet të ishte një lehtësim vetë qëndrimi në këtë shtetë? Për kundërzi, shteti Zvicra na duhet që jemi shumë të lumtur, edhe mirë njohës dhe falendarus që shteti Zvicran, popullata dhe qeveria Zvicran në momentit më kritike të quaj eliminimin ndoshta edhe fizik edhe shpirtëror të shqiptarve në Ballkan, ato kohë të krizave të ati gjenocidit të quaj edhe kulturor edhe fetar, i ka hapë në të dyrë të pranojnë të atë refugjat edhe emigrant shqiptarë të në Zvicrë dhe shqiptarët kanë gjetë vetë vetën shumë mirë si popull, si komunitet, janë të integruar në gjitha fushat, kanë akses në administrat, kanë akses në kulturë, në sport, në politikë, ma gjenë të edhe në kohën e fundit. Ne i gëzojmë që gjitha drejta që jemi të lumëtër, duhet që jemi minjozë e falendërus, dhe absolut nuk paraqet problem aplikimi, praktikimi dhe jetësimi i fesë në kushtet të cilët ne jemi në Zvicër. Ma gjë këto kushte, unë ju garantoj që muslimanët nuk i gëzojnë në tokat e tyra. Muslimanët praktikimin e fesë, veçanërisht po flas për banorët muslimanë cilët kanë jetuar në regjime totalitare, sigurisht që ka qenë Libia, Tunisi, Egjipt, që do të kanë më pak
kanë pasur të drejtë dhe kanë qenë më të kufizuar në drejtat e tyre, sesa që ne i kemi në perëndim, do të absolut shqiptarëve musliman, asgjë nuk ju pengon që të praktikojnë fenë e tyre, ta ushtrojnë fenë e tyre në mënyrë institucionale. Megjithatë, duhet të jemi sa të kujdesshëm, ambicet e individëve të caktuar të cilën nxjerrin dhe shkoçisin ajete të caktuara nga Kurani biznik dhe i komentojnë në dhëtë jashtë konteksteve, jashtë dimenzionet të tyre, në dhëtë nuk mund të i plëtsojmë dhe shtetë nuk është i obliguar si cilit individ që a plëtsojë apetit e veta. Që do në thotë, ne në thotë, nëse shtrohet pyqa, si do duhet të agjerohet Ramazani, shumë normal, si kurse vende qera, agjerimi Ramazani të fillon, në thotë, me agimin e mëngjesit dhe mbaron për andimin e diellit. Në Zvicër, në thotë, ti duhesh ta krysh punën me shumë dënjitet, dhe ti ketë të drejtë një ushqim në mesditë mos e hash. Askush në Zvicër nuk ka asnjë ligj në Zvicër që ty ta imponon, ti pa që të duhesh më ngarsillën. Ose ti pa që të duhesh pi ujë. Kjo është e drejtë jote, është e drejtë e individit, nëse ti e kryen punën me nder. Po ashtu edhe praktikimi i namazit. Po do në praktik, do thotë edhe aqet të cilët janë nuk janë praktikues të rregullt të namazit. Po nëse shtrohet pyetja, që del pyetja, si ta falim namazin kur jemi në administratë? Kota e namazit ka të ka hapësirë, sidomos në sinorin e verës. Prej kohës së drekës deri kohën që ndisja në thot 4-5 orë. Askush këtu në Zvicër nuk punon 15 orë. Do të norma e punës është 8 orë në Zvicër. Do të ka kohë për ta falë edhe sabahun, ka kohë për ta falë edhe drekën, për të jetuar me dinjitet. Dhe në Zvicër në thot vetë shqiptarët i kanë të themeluar gati 75 qendra me vetë financimin e tyre. Edhe të jetuarit në Zvicër nuk paraqet handicap dhe kur para problemi në jetësimin dhe praktikimin e fesë. Sepse vetëm se që kanë pa hajrin, sidomos ta që praktikojnë fen, do thotë që janë larguar më të madhe koncentrimi, jon ka qenë në ta quaj imponimin e vlerave, ruajtjen e vlerave, më mirë të them, ruajtjen e vlerave kombëtare, po edhe të asaj që quhet ushqimi i ndjenjeve adatare dhe patriotike që në konstelacionin zvicran të mos e harrojnë fëmijët e tuaj në gjuhën, kulturën, traditën, ta dinë se prej ka vinë në xhamit tona, të cilët ne jemi në 75 qendra që janë aktualisht të shqiptarë në Zvicër. Në gjitha këto mektepe në thotë të zhvillohet mësimi dhe besimi në gjuhën e pastër shqipe. Dhe gjithë këto lokë të cilët i kemi në Zvicër, mund të them me shumë siguri të madhe, me garancë, janë prej elite e hoxhallarëve të cilët janë këtu në Zvicër, të cilët me shumë devotshmëri dhe patriotizëm e kultivojnë gjuhën, traditën në çdo xhami, në çdo aktivitet i cili zhvillohet në kuadër qofshë aktivitete fetare, flamuri kombëtar thotë është i shfaqur dhe është prezant edhe në objekte brenda objekteve, por edhe jashtë në thotë objekteve. Çdo aktivitet fetar që zhvillojnë shqiptarët, qoftë në përsallë ndryshme do të është flamuri, është poezia, është recitimi në gjuhë shqipe, janë këngë gjuhë shqipe, është veshja në thotë e shqiptarëve që ne në thotë nuk e kemi handicap as aspektin kombëtar, po as fetar. Po ngjen mirë se ju përgjigjet pyetjes time të radhës që e pata shumë shikues që na kanë shkruar, na kanë pyet, na kanë lut ju pyesim feja apo kombi dhe a shkojmë bashkë, a e dallojnë apo ja shtojnë njëra tjetrën. Nëse më jep feja dhe kombi, ashtu, feja dhe kombi, sigurisht do të pashkëndit të hoqa. Feja dhe kombi, janë dy nocione që ne nuk duhet t'i ngatrojmë. Janë dy nocione që nuk mund të krahason. Flasim për dy gjëra të cilet janë diametralisht të kundërta, por të cilet nuk e përreshtu njëra qëtëra. Do të kërë flasim si feja, që është feja, si dimension, është besim, është platform, është sistemi vlerëve. Dhe që ka që kombi, zhvillimi i saj, në aspekt një historik, kombi që janë kërruar në shekullin 18, shekullin 19, dhe në thotë njëfen si një grupim e njëzve të cilët ka një përbërje të gjakët, apo e ka një gjenes nga një gjak e kështo fise, një gju, një kulturë në tajnë disa tradite dhe vletë përbërshkë. Ndërka që feja është një besim i cili për shemë ngritet në bi pushtetin e Zotit sovran, i cili është i gjithdijshëm, i cili është i gjithfuqishëm, i cili urdhron, i cili toka dhe qiejt i takojnë vetëm sa ti, dhe i ka bërë të thotë që njerëzit të njihen mbas të këtyre vlerave. Dhe Zoti sovran, në thotë në fe, në Islam, po flas në Islam, po Islami nuk e njeh kombin e zgjedhur. Islam nuk ka komb të zgjedhur. Islam ka popull të zgjedhur, popull i zgjedhur e njerëzit që janë më të devotshëm. Dhe Islami e njeh këtë lidhje. Dhe tani shkushtrohet kjo pyetje e cila a kombi a feja është me të vërtetë pyetje për mua e palogjikshme, që nuk ka vend, dhe nuk ka shumë rëndësi, nuk qënë shumë pesh. Në dhe unë identifikohem... Mund të janë shumë kombe që kanë një fe, po mund të janë... Unë identifikohem si shqiptar, që i përkaz besimit islam. Nëse shkoj në tokat arabe dhe në pyët dykush në meke, që ka i të një jam shqiptar, se përta gjithë si jam që jam musliman, se përta këtë musliman e gjithë, se pyët dykush meke, që ka i tham jam shqiptar. Po nëse ta kohëm me përfasit e besimit të ndryshme që kemi platforma të dialogën në ndërfetar të në Olte, në Cofingen, në Arbuk dhe vend tjera, kur ta kohëm besimit tjera, në thotë unë jam përfasus i besimit islam, në thotë profesorëm. Por në thotë islamin nuk i përjashton kombet. Islamin nuk ardhë as të i përjashtoj traditat, as asimilimi e kombeve. Dhe gjithë pjesëtarë të cilit kanë kaluar në islam, shqiptarët kanë be shqiptarë dhe flasin shqip.
Në thot, aty ku janë, ku është islami, në Maqedoni, shtrohet pyqja, është pjesë, në thot, me shumë isë dërmuse muslimane, të gjithë flasin Shqip, asë njësë fletë arabisht, sipse intense islami nuk është që të arabizoj kombet, intense islami të shkresi gjithka qëtër. Njohja Zotit, nëshrimi Zotit, vullneti, kjo. Do të kisha veç pak unë të pyqjo është e hershme. Kë e ka 20-30 vjetë, a prej se kam qenë fëmi. Po gjithmonë kam kërku një pyqje, pse po pyqjet? Ai që ka bo këtë pyqje? Në qëfar konteksti bësh du të adi pyqjen, bas shkafit e parashtu, qka po kërkom prej saj? A veç me bo mua be që shtojnë një fërfjale? Nëse ka diqka, okej, po nëse, pse po pyqjet? Do, endes më ka dhënë dikush një përgjigje. Pse është pyqja? Edhe me njerëz më intelektual kemi bisedu. Veç më tregon pse po pyet. Po cilën tu duhet më dosh më shumë? Do se ende u krytash, prindi ka bab, ka non, ka vlla. Vajzë ka vajzë, më thon se cili se cili e ka dashurinë veçantë. Çfarë? Na nuk kemi këtu tash un gjithmonë un më tepër këtë pyetje e kam llogarisë për çfarë, si provokative, si të kalojmë kohë, se sa. Mirë po të themi një çështje tjetër. Sot është vështirë ta gjejmë një kom në botë pa fe. Unë e përdori një shprehje shpesh të them, sot bota e ka dikon rrëth 7 miliard. 7 miliard. Rrëth 4 miliard njerëz u takojnë me fe hinore, muslimanët, krishterët dhe hebrejt. Mirë, kjo 3 miliard tjetër shka ka? A ka fe? Mund t'i thojnë fe, por realisht është fe, se për të qenë fe duhet jetë hinore. Ata nuk kanë fe hinore, kanë zotra toksorë. Pse kanë zotra toksorë? Dhe ata feja e nore nuk ka arritë. Gjë që nuk kanë mund të jetojnë pa fe, se nuk jetohet pa fe, dhe ta provon kush dënë, nuk jetohet pa fe. Andaj, që ka kanë bo? I kanë kryuar vetës fe për të jetuar, për të shprehur mërzit e tyre, problematikat e tyre, ankesat e tyre, për të afriksuar palën tjetër, se mosën bon kërës dhe gjonë diqka, dhe thosë në kam pak një ori rrëth hinduizmi dhe të tjera fe të tyre, do thosë se krijimi i tyre hinduizmi numëron dikon zi global si tërsi 360 milion zotra. 360 milion zotra kur krahasohet me numrin e banorëve, na del çdo familje ka një zot. Kështu del. Pse? Që do thosë se në mungesë të një feje hinore që do t'i unifikon, mbetë pse ata kanë atë zotin e madh që e konsiderojnë zoti kryesor. Por në mungesë të një feje hinore i kanë krijuar vetë vetës diçka të shenjtë për të jetuar më mirë, më lehtë, më qetë, më sigurt, më në paqe. Andaj, pyetja feja kombi, me të vërtet, ende dikur s'më jep një përgjigje pse e bën këtë pyetje. Nëse thush cilën më dosht më shumë, na tham, si cila ka vendin e vet, na nuk shpesh e lidh me këtë edhe pyetja vëllëzëria fetare, vëllëzëria kombëtare, o njerëz, na them një çështje se vëllëzëria nuk funksionon vetëm në vllaki. I shumë lezër sot, i vëllëzërinë njërzore, se gjithë njerëzit janë nga Ademi dhe Hava. Fundi fundi jemi vëllëzër nga origjina njërzore. Kemi vëllëzër nga nona baba që në kalinë. Kemi vëllëzër vetëm nga nona. Kemi vëllëzër motra vetëm nga baba. Kemi vëllëzër nga ushimi i gjiri që është hynë vëllëzëri. Kemi vëllëzër në aspektin kombëtar, si tërsi edhe kurse ke njoft. Kemi vëllëzër në aspektin fetar. Këtu duan t'i ngatërrojnë. Pse duan t'i ngatërrojnë, nuk e kam të qartë. Jo, të lutem, nuk mund t'i themi karrika dhe tavolinë në dy gjëra të njëjta, nuk janë të njëjta. Të lutem. Kjo është tavolinë, kjo është karrik. Ulse. Secila në vend vet. Absolutisht edhe këtu tash. Vllazëria në aspektin fetar ka vendin e saj. Le ta shpjegon feja në mënyrën e vet. Le ta mbjella dashurinë sa të ketë kapacitet. Vllazëria në aspektin kombëtar, kombi le të punon këtë drejtim. Prindi si prind, le ta mbjell dashurinë mes fëmijëve të vet, disi ose prindi që e ka një fëmijë me ndoshta me një grua tjetër, a e le ta mbjella dashurinë, vla, motë, këtu po, nësa mbjellim këtë dashurinë, a e zhjerë vetë, hajde po thojmë kjo ose kjo, po e lom njënë në mbrapa, cila është dobija, qka përfituam, ne nuk përfituam asë gjithë, përveç se e humbëm njërën. Këtu është da duhet dimë si të veprojmë. Më fatkesisht edhe disa intelektual të anë, kur flasin edhe disa gazetarë, kështu, mund dyqysh vjenë shumë interesant, pëse zdinë me mendu fare. Në regull, po shkojmë të njona. Po në moment kur e vlerëson një, ti e ke humbë tjetrën, të lutem. Me humbë tjetrën, pse mi e humbë pozicionin e saj, na duhet shkojmë pozicione. Kombi feja, dyjet i kemë, në aspektin kombëtar duhet veprojmë, ashtu si e kërkon kombi. Në aspektin e feja duhet kërkom, punojmë si e kërkon feja. Në të njëjtën kohë, feja na urdhëron që të punojmë për kombë.
Atëherë, po e menjanum njërën. Te e humbim njërën. Pse ta humbim? Këtu, na në humbje shkojmë, nëse shkojmë këtë, ose këtë vla, cilin vla kështë dasht më shumë? Qa isha ndimon më shumë? nëse shkojmë këtë mirën. Po së përshkojmë ashtu, në ta dim se e ka vendin e vetë. Vla u e ka vendin e vetë. Prindi e ka dashurin veti. Qyshi e ka dashurin veti. Kjo e ka vajza, djali e ka... Dhe thot, këto mënyra, ne vetëm jemi të interesum, të eliminojmë diçka. Pse të eliminojmë? Nësë kemi të drejtë. Në rëndësi sa ato nuk e përjashtoj njëna tjetërën. Kjo është e... Por vetëm e ndihmojnë. Kjo është e na, interesi jonë nga jashtë, kur së kemi qka të bojmë, munges një orive, nërhim diçka. Qka të bojmë këtu, ose një përqarje, ose të hekim diçka. Mo mësë ma hek, se nëse ma hek dashurin e fejes, atëre ma ke humbe dhe kombi, po ma hoqë dashurin e kombit, atëre më lakër kunde dhe nërën tjetër, le shkon paralen këtë mënyrë se njëra edhe tjetëra kanë vendin e vetë si cila. E kom zjerë edhe një shkrim, në një, kur jemi këtu diçka, është një student në fakultetin e shkencave teologjike në Shkup, nuk do t'ja tregoj emrin sigurisht, as portalin nga e kam marrë këtë shkrim, por do t'ua lexoj juve dhe do t'kërkoj të ma jepni një mendim. Shkrimi është i gjatë dhe plot urrejtje ndaj besimit të krishterë. Personi është absolvent, si shtash në fakultetin e shkencave teologjike në Shkup. A i thot vlezër musliman, gabimi më fatal i muslimanve është se e lejuam që në shkollat e tyre të arsimohen përveç muslimanët edhe pjestarët e feve tjera, duke mos kuptuar faktin se të arsimosh një të krishterë do të thot të helmosh vetë vetën. I ofruam lapsin të krishterit e a i më vonë e përdorja atë për të nëjnëzirë sytë. Muslimani sy kishte, por e verbruan, kishte vesh, por e shërduan, kishte liri, veprimi, por e izoluan. Citohet këtë thënë personi me inicialet C.A., autori pra është studenti Fakultetit Shkencave Islame në Shkup. Unë do të përgjigjem, për herë të parë po ndëgjoj kësi ide, është e çuditshme që një student i cili studion teologjin, me këtë çfarë dhe për thëmë, ajo mund të jetë pikpamje vetëm individuale dhe personale e tij, dhe nuk besoj që janë mësimet të cilët i merr në fakultetin e shkencave islame në Shkup, që një jof shumë profesor të tij të respektueshëm, intelektual që vjen nga bota akademike, që janë përgatitur intelektualisht edhe kombëtarisht. Islami në asnjë mënyrë nuk mëson që dijen të aprapin vetëm në mesin e muslimanëve dhe mirësinë e mesin e muslimanëve. Absolut. Kjo është aja cila shkru, në thot, jam i emocionum, sinqerisht po thëmë, nuk jam pri që njeri mund të e thot këtë fjallë, dhe kësi idet këtë të mbrap shta. Do të mund të aja për dhe portalin edhe personin. Jo, s'ka nevoj, nuk absolut s'ka nevoj. Nuk ashtë rezultat, nuk ashtë rezultat i edukimit të mirëfillt që i ka marë mësimet, sigurisht është indikuar nga portalet, është indikuar nga rrymet në dyshme, pavarësisht, në islam, në thot, islami në mëson që diturin si emanet, si pasuri të ndojmë me gjithë njerëzit. Shkollimin, avancimin, tolerancën, paqen, dashurin dhe zhvillimin të ndojmë me të gjithë njësaj. Në islam nuk ka përparësi raca ndaj racës. Në islam nuk ka përparësi arabin ndaj arabit, i ziu ndaj të bardit, të gjithë janë të barabartë. Ma afër Zotit janë njerëzit të cilë janë më devoqëm. Islami përkundërzi ka qenë feja e parë, e cila në mënyrë publike 14 shekuj më herët ka luftuar racizmin. Dhe njerëzit ndarjen mbi bazë racore ka luftuar 14 shekuj më herët islami, që tani thotë që ka ardhur në Evropë dhe në Amerikë, do të thotë me zhvillimin dhe ngjarjet që kanë qenë shekullin 18, 19, 20 e kështu me radhë. Islami në thotë i ka dhënë as i drejta gruas, saqë asnjë fe dhe asnjë religjion dhe asnjë bindje tjetër nuk ka pas atë barazitë si ne kanë dhënë. Islami ka stimuluar shpërndarjen e shkencës, saqë në Kur'an ka versete të caktuar të cilët thonë ai i cili e mshehë diturinë dhe nuk e tregon të vërtetën, do të ai është i mallkuar dhe ndeshkohet para Zotit. Saqë pejgamberi i Zotit është i obliguar edhe diçka e cila do të shpallet kundër vullnetit të tij të publikojë. Unë po e citoj në këtë rast një ajet, një fragment kuranor, ja i hor rasulu bellik ma unzile e lejki me robbike, fa in lam të faal fa ma bellak ta risaletahu, Allahu ja asimu kemi një nësë, o i dërguar, predingon nga jo që ty shpallën nga Zotit. Nëse ti nuk i bën këta, qofte dhe një germ të vetë me cilat shpallët, nuk i predikon, nuk i nëzirë në publik, ti nuk i ke quar e manetin në vend, fa ma bellak të rë, Allahu ja asimu kemi një nësë,
Allahu të mbron nga njerëzit. Ça duhet të them me këto? Me këto duhet të them që Islami në asnjë mënyrë nuk i mëson istarët e vet të edukohen të mendojnë në këtë fyr. Islami na mëson që të respektojmë besimet dhe bindjet e tjerëve. Me vet faktin që pejgamberi i Zotit Muhammed alayhi salatu wassalam në Mekën, të cilën e shliroi, kishte 360 puta. Asnjë prej atyre putave nuk e rënoi me gisht deri në shlirimin e Mekës, por e rënoi idenë e idhujtarizmit. Profeti Muhammed na mësoi që para Zotit janë të barabartë në detyra dhe në obligime, i bardhi i ziu arabi i arabe. Islamin më shumë ti kontribuan kombet të cilët kaluan në Islam. Kontribut më të madh i Islamit kanë dhënë arabët. Të gjithë ato filozof, të gjithë ato shkencëtar kanë qenë arab të cilët e ndihmuan çështjen dhe zhvillimin e mendimit të Islam. Në Islam, do thotë në Kordoba, për 7 shekuj në Andaluzi janë shkolluar, do thotë shkencëtar të ndryshëm nga Evropa, madje thuhet që ka pasur edhe klerik fetar nga Vatikani, i cili ka mësim vet. Dhe kurkun nuk shkon në Islam, unë nuk kam lexu që duhet lejohet mësimi të zhvillohet vetëm për muslimanët dhe të përjashtohen nga mësimi jo muslimanët. Po në brenda të shteteve arabe kemi popullat jo islame, të cilët 4 shekuj në mënyrë koherente koegzistojnë, bashkëjetojnë dhe veçveprojnë. Kemi popullatën dhe komunitetin në thotë e koptazve dhe ortodoksëve, të cilët janë 4 shekuj në Egjipt. Muslimanët kur i shliruan Egjiptin e gjetën popullatën në thotë me besimin ortodoks dhe nuk i rënohen kishat e tyre, nuk i rënohen piramidat, të cilët datojnë shumë herë që nga koha e faraoneve të lashtë. Muslimanët gjetën bibliotekën Aleksandrisë, nuk e dogjën muslimanët bibliotekën Aleksandrisë. Ata e morën si ide si mësim dhe i shkolluan dhe i zhvilluan. Muslimanët thotë për zhvillimin e Islamit në Ballkan, zhvillimin e Islamit në Azi, në lindjen e largët, në lindjen e mesme, të gjitha këto, ky konstelacion, ky grupim i njerëzve të besimit të ndryshme bashkëveprojnë, jetojnë në harmoni, në paqe, në tolerancë dhe shkollohen. Nuk e di çka gjeografi islame, nuk e di çka matematikë islame, nuk e di çka fizikë islame. Këto janë absurditete këto. Sot bota edhe Islami njeh konceptin qytetar të shtetit. Do të thotë në cilën në shkollë shkojnë fëmijët e muslimanëve dhe jo muslimanë, sikur se jetojmë në Zvicër. Me një shkollë do të thotë fëmijët e emigrantëve, turqë, bosnjak, arab, zviceran, portugez, shkollojnë, do të thotë mësojnë që 1 + 1 bën 2. Edhe këto me të vërtetë janë ide të cilat janë të mbrapshta, edhe sigurisht ata profesorë nuk përfaqësojnë absolut as Islamin, as institucionin që ata mësojnë. Jo as institucionin, se duhet të thotë në Islam ndalohet fyrja e besimeve të ndryshme. Në Islam ndalohet fyrja e besimeve të ndryshme. Duhet të respektojmë njerëzit ashtu sikur se kanë besimin. Është mirë, kur ta kemi parasysh gjithmonë se këto janë tema të ndihshme shumë. Edhe del një person, unë ndoshta ai person as është autor hiç i asaj. Do të kemi edhe 2-3 pyetje po, në këtë formë. Po, ndoshta është autor hiç i asaj, ka mund të jetë mja përgatit dikush këtu. Mirë po, unë po e them një gjë që ta kemë parasysh gjithmonë të gjithë njerëzit. Në këso raste, gjithmonë përfaqësojnë institucionet. Mos merë kërkush nga individ. Për atë janë institucione, sepse nëse Bashkia Islame e Kosovës, ku edhe Lugina bën pjesë në atë grup, dikon rrëth 800 imam i ka. Mund nga bon dikush, absolutisht, ke krejt normalë është. Mund nga bon, mund të hapë kontrolin dikush. Mirë po... Ose me qëllim. Ose edhe me qëllim ka bon. Absolutisht. Mirë po, gjithmonë fëmija kur gabon një ndonjë gabim të madh, gjithmonë thirret prindi. Që ai t'jep, a ky fëmija jota ti e ke mësuar çka? Edhe nëse ka përkrahje nga institucioni, atëherë ndryshon situata. Po na dim se institucionet nuk janë të tilla, qofshin në Shqipëri apo në Kosovë apo në Maqedoni, janë institucione të cilat përfaqësohen me të vërtetë me një punë sa aq sa ka mundësi më shumë, ka mundësi më pak. Mirë, po shkrimet të tilla ka shumë. Ka që me shumicë janë të izoluara. Portale duhet të jetë kujdesshëm. Këtë do të vështa them. Se ishte një rast në Gjermani, dikon para një 3-4 muaj, një miku imi, Muhammed Hoxha, po e përmendi emrin, kështu ma qoj një punim, tha, kom një punim rrëth mësimit fetar për në Serbi, tha, mus po ma kap, me gjithë se një fa situatë fare. Ma qoj shkrimi, qka me po? Shkru kundër Islami, thuti se jetën ku me ditë ku. Gjë që shpifje në... Ai vet. Ai personi. Ai personi. Personi që ja ka çu dikush në portal. Okej. Okay. Atëherë thash miku im, jo, thash nuk qëndron. S'ka lidhje kë me këtë kur asnjëherë. Por ti mos e bëto asnjëherë ato. Por tani që e ka bëtu ka gabuar shumë. Sepse duhet të jeti kujdesshëm, atë në moment të shihet se është i mendishëm. A qëndron me të vërtetë ai person apo institucioni apo të merret edhe mendimi i një institucionit. Unë pëlqeu shumë kur dikush nga portali pra më kërkon një sqarim për këtë artikull se më thotë më duket pak i trishtueshëm. Edhe realisht ashtu ishte.
Mas jemi vetëm të ndëshkimi, do të kisha pas qef, jo unë për mu, po për shikuesit e televizionit, qka është shëriati? Qka paracetaj dhe qka do të thëtë? Shëriati është legislatura, se na islamin e ndajmë dy pjesë. Pjesa bindjes edhe pjesa praktikës. Se të na dy fjallë jënë të ronda. Ato realisht nuk jënë të ronda, po na i kemi këtë kuptu shumë rëndë. Do shta kjo dhe këtë dytën, fjalla gjihadi edhe fjalla shëriati. Mendoj se unë e kisha një tribun rrëth qështja ekstremizmi si pas fejtë islami një turejës ka qenë atjenë në Bujanoc, organizuar nga kompetenset komunale dhe tjera dhe unë e shtroj një pyjtja, thash, gjihadi jo kuptoni luft, dunën 2-3 thanë jo, thash, elhamdulillah që dikush nuk e kuptoni ashtu. Fjalla gjihadi është një angazhim, dhe onë një angazhimi dhe mundit për të mirën e islami dhe muslimanve të njerëzve. Njëta, nërsa të shëriati, kur jemi muslimanve të gjihadi. Kur jemi të shëriati, është presa pjesa praktikës edhe iman, që e përmende pak ma herët në një pyjtje, bindja dhe besimi, dhe këtu i kemi disa esenca që i përmende hoxha duhet i besojmë besimin e Zotin, engjujt, melacet e Zotit, librat e Zotit, duke përfshirë edhe librat hebraike dhe krishtere, pengamerët e Zotit, 5 shtyllat. 6 shtyllat e para këto. Këto jënë bindja. Shëriati është pjesa e dytë. Praktika, dhe më thonë shqiptimi shahadetit, qelës i hyrjes, se ajo ka disa dhe më thonje. Pas të e kemi falja namazit, kemi zekate, në gjërimin dhe haqin. Dhe kemi tash të lejuara dhe të ndaluarat, që i thëmë në halali dhe harami. Dhe të lejuara dhe të ndaluarat, kjo është e pjesë shëriatike, praktikës, që të thotë duhet jetohet me to. Kur him të lejuara dhe të ndaluarat, kemi bo disa tema, kemi dhe në YouTube, halali dhe harami në islam. Në bashkë shkafit islami e bënd diçka të lejuar dhe ose të urdhëruar, e lejuar dhe urdhëruar e në dy qështje, dhe e bënd të ndaluar, në sajet e dobis dhe të damit. Si kurse gjdoj legislatur, e bënd diçka shumë të ndaluar, për arsye se është shumë e damshme, e bënd shumë të ndaluar vrasjen, se është shumë e damshme. Me i marë jetën. Dhe më thonë, kjo është ma madhje. Para të dhe në islam konsiderohet vrasja mëkati numër 1. Pas humbjes imanit, ajo është kapitull në veti. Do thot, kjo është pjesa shëriatike, do thot të lejuarat dhe të ndaluarat, halalet dhe haramet, gjëra që le, këto i ka gjdo kushtetu, gjdo shtetë duhet të jetë legislaturën e vetë me gjëra që të ndëshkon dhe me gjëra që të lejon ose dikur, ndoshtë edhe shpërblem për to. Edhepse legislaturat nuk kanë shpërblem nëse e respekton ligjin, të zoti ka një shpërblem të veçan, kur ti e respekton edhe jeton ma mirë, edhe ke shpërblem. Kjo është edhe superiorja. Mirë po, nësaj e shkafit për themelon këto ligje që ndalon dhe ordron ose e lejon, nësaj e të dobive dhe domeve. Sa tjetë domi i kërku, do më thoni i dom shumë i madhë, në lesë është ma madhë. Sa tjetë vepra e nevojshme, e dobishme, e kërkuar, atëherë edhe obligo shmëri është ma e madhë. Vetëm një shembull të marë, raportet prind fëmi. Në islami jonë numër 1. Për atë këtë jonë të kërkuara me shumizë, nuk u zonë të lijen, jonë, në i thome, kategoria ma madhë është farz, obligative. Po se egzistoj, me njëherë ka ndëshkim. Se nevoja është e madhe në raportet, prind fëmijë nuk u zonë të ketë, mos marveshje aty. Për atë dhe të është kërkes, në sajet të dobis, është themeluar edhe ligji, në basë të Koranit dhe praktikës. Me që të nderuar të televizionit Syri Blu, ishte kjo e tëra që kemi pregandit për sot. Natyrisht se do të mund të vazhdonim me knasin më të madhe, më tutje bisedën me mysafirët tanë, sepse kemi edhe shumë qka për të treguar, për të biseduar. Mirë po, koha na mundëson vetëm kaqë. Falenderojmë mysafirët edhe njerë që ishin në emisionin tonë, falenderojmë edhe ekipin realizues të televizionit Syri Blu, ju falenderojmë edhe juve që në ndoqët. Si që thamë edhe në fillim, për shkak të pushimeve verore, edhe ne këtu po e përfundojmë ciklin e parë të emisioneve, të cilin ja kushtum mërgimit dhe mërgimtarit këtu në Odën e Mërgimit. Shihemi përsëri në fillim të muajit shtator me emisione të reja dhe me tema të tjera. Mos harroni, ju mund të na shkruani në email adresën të cilën e shifni në pjesën e poshtme dhe ekranit, si dhe mund të na vizitoni në faqen e Facebook-ut Oda e Mërgimit, ku mund të shkruani përshtypjet
dëshirat apo dhe kritikat e juaja. Ju përshëndesim, natën e mirë, miru pafshim. We'll be right back.